Viti i parë ka qenë, nuk e prisja, mendoja që se duke shak shumë kështu, domethënë ndihesha shumë, oh, po unë do jem okay etj etj, sepse ishte i vështirë për të përshtatur, sepse aty nuk do përshtatesh vetëm një kulturë, do përshtatesh me shumë kulturë bashkë. Por kam patur fatin e mirë që kam qenë, kam pasur njerëz shumë shumë të mirë rreth vetes, pak familje, pak miq që kam njohur atje, miq që i kam pasur nga këtu. Kështu që mund të them që mund jam nga ato të paktët imigrantë, ose edhe të shumë të nuk e di, po mendoj unë që për shumicën është shumë vështirë edhe problem shkëputja, sidomos kur ke një, më dhe një kohë gjatë në Shqipëri ose një vend tjetër. Nuk shëhet turma më parë dhe mendoja që ishte më lehtë viti i parë, por nuk ishte edhe aq i lehtë. Është, edhe në fakt unë këtu kisha edhe një jetë aktive me live-et, me muzikën live, këto atje pastaj nuk